le të flasim zonja Bregu për procesin e Berlinit. Samiti i radhës mbahet në Tiranë dhe duke si një rizgjim i atij procesi, pas një faze të ndërmjetme, pas një faze ku u pranua pra përfshirja e tregut të bashkëpunimit rajonal në procesin e Berlinit, por edhe pas një faze ku pati një përprekje të tre vendeve për Open Balkan dhe që tashmë prapë duket një projekt i fjetur për shkak se po merr jetë dhe po merr nga Tirana, siç duket procesi i Berlinit përsëri. Procesi i Berlinit ka qenë në zhvillim nga viti në vit, do të thonë ka qenë agenda kryesore e bashkëpunimit rajonal. Në një moment sikur se ishte momenti i pandemisë, cili na duket sikur e kemi harruar tashmë, sigurisht që kishte një situatë tjetër, sepse normal që takimet po janë bani mend dhe aso kohë takimi është zhvilluar, samiti është zhvilluar online. Online po. Por procesi i Berlinit ka qenë agenda kryesore e bashkëpunimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Dhe lindi pikërisht me këtë ide, për t'i dhënë mundësi vendeve të Ballkanit Perëndimor që të nxisnin fillimin e krijimit të një zone të përbashkët ekonomike, e cila sot quhet tregi përbashkët rajonal, e cila në gjuhën dhe ndërmjet vendeve të Bashkimit Evropian njihet si tregu i vetëm evropian. Ose të ndryshe ai modeli i cili nisi të bëhej ose të jetësohej mbas luftës së dytë botërore ndërmjet Francës edhe Gjermanisë kryesisht, kur lindi komuniteti evropian, pra të gjitha këto ngjashmëri për t'i dhënë mundësi rajonit, i cili siç e thash, është një rajon që konfliktin e ka gjithmonë në ngjitur ose të mundshëm, por t'i dhënë një mundësi që nëpërmjet forcimit të marrëdhënieve ndërmjet biznesit, nëpërmjet lehtësirave për të pasur më shumë zhvillim me njëri tjetrin, të bëhet e pamundur edhe kthimi i konfliktit. Dhe pavarësisht iniciativave të tjera të cilat për gjatë këtyre viteve lindën rajon, patën një moment, le të themi, qoftë edhe mediatik, në komunikimin mediatik, i cili mori vëmendjen e të gjithëve, por në fund të ditës të gjithë liderët kanë rënë dakord që procesi kryesor me të cilin ky rajon mund të heci përpara është ku të gjashta ekonomitë dhe vendet e rajonit të ndajnë mundësinë për të qenë së bashku. Jemi vende shumë të vogla për të coptuar dhe jemi vende të cilat sot nuk kemi mundësi që edhe sikur nesër na marrin të na fusin të gjashtëve në Bashkimin Evropian, pa pritur dhe 2030-ën, nuk do të kemi mundësi që të përballojmë se duhet kemi të paktën një zhvillim ekonomik shumë më të fortë për të përballuar sfidën e antarësimit në Bashkimin Evropian. Prandaj edhe domosdoshmëria për të pasur një treg më të fortë së brendshmi, por dhe për të bërë si thua ato provën e rregullave. Pra të dimë se çfarë ndodh kur duhet fillosh të facilitosh marrëveshje, kur duhet të lehtësosh pjesën e transportit, apo të tregtisë mes kufive, apo të njohësh diplomat. Pra të gjitha këto janë, si thua, ajo prova generale që i duhet këtij rajoni, pavarësisht datës antarësimi.